Para se të filloj me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mos i hidhni më bishtat e qershive, i zjeni dhe i pini dhe do shpëtoni nga këto sëmundje. Bishtat e qershive mund të duken të rëndomta në pamjen e parë, por ato mund të jenë gjithashtu edhe një zgjidhje. Nëse i hidhni ato në koshin e mbeturinave, duhet të mos e bëni më. Por këto bishta të hollë janë të mbushur me vitaminën A, B1 dhe C, dhe janë të dobishme për shëndetin e njeriut. Informacione shkencore tregojnë se çaji i bishtave të qershive ndihmon organizmin të shkrijë yndyrnat e tepërta. Ky çaj, shoqëruar me një aktivitet të mirë dhe ushqime të lehta, padyshim do të ndihmojë në uljen e peshës. Shkencëtarët pranojnë pas një mëdyshje se bishtat e qershive kanë efekte diuretike dhe si rrjedhoj, largojnë lëngjet e tepërta nga organizmi dhe parandalojnë formimin e gurve në veshka. Një nga karakteristikat e bishtave të qershive është parandalimi i problemeve të zemrës, faluljes së tensionit të gjakut, citon dhe helpikon. Bishtat e qershive kanë efekte pastruese të organizmit sepse ndihmojnë në largimin e shpejtë të toksinave nga trupi. Nëse dëshironi të shfrytëzoni gjithashtu këto përfitime të çajit të bishtave të qershive, atëherë pini një gotë para se të hani mëngjes dhe një tjetër në mbrëmje. Provojeni për një periudhë 1 deri në 2 mujore dhe do të shikoni përmirësimin. Konsumi i tepërt i çajit mund të shkaktojë probleme dehidratimi, ndaj ekspertët këshillojnë të mos e kaloni sasinë e 2 filxhan çaji në ditë. Nëse vuani nga tensioni i ulët i gjakut dhe diarreja, atëherë hiqni dorë plotësisht nga plani për pirjen e këtij çaji. Por cilat janë vlerat e çajit të bishtave të qershive? Ato kanë efekte qetësuese, shuajnë etjen, i bëjnë mirë veshkave, luajnë një rol diuretik, pastrojnë gjakun dhe formojnë gjithashtu një përmirësim të shëndetshëm për veshkat. Ulin kolesterolin, largojnë lëngjet e tepërta nga trupi, i bëjnë mirë mëlçisë, ndihmojnë për të rënë nga pesha, janë një burim i mirë kundër infeksioneve të traktit urinar dhe shfrytëzohen në mënyra të ndryshme. Për të përgatitur çajin duhet të ndiqni këto hapa. Thajini bishtat duke i shtuar në një letër të pastër dhe duke i lënë ambient të hapur për disa ditë derisa të thahen plotësisht. Përdorni qese letre ose cope për t'i ruajtur për pak kohë. Për një filxhan çaji ju nevojiten 2 lugë çaji me bishta të cilat duhet të zihen në ujë për 10 minuta. Ato mund t'i përdorni gjithashtu për të bërë edhe banjo. Merrni 4 grushta plot me bishta qershie dhe i zieni në 3 litra me ujë për 10 minuta. Shtoni 2 deri në 3 shkopin kanelle dhe 20 gjethe blini. I lini të qëndrojë së bashku për 1 orë dhe më pas hidheni ujë në vask. Ky lëng do të gjallërojë dhe do të ndihmojë lëkurën. Të njëjtën lëng mund ta hidhni në një legjen ku mund të fusni këmbët për 20 minuta. Themra do të zbuten dhe ju do të ndiheni gjithashtu akoma më mirë. Përdorimet të tilla të bishtave të qershive mund të sjellin rezultate të kënaqshme në shëndetin tuaj. Ndaj, gjithçka që ngelet është edhe aplikimi i tyre vazhdimisht. Qershit nuk janë vetëm një frut i shijshëm, por ato janë gjithashtu plot me vitamina dhe minerale. Të shumtë kanë efekte pozitive dhe në shëndetin e përgjithshëm. Aktualisht sezoni i qershive po vazhdon, por pothuajse mund t'i përdorni ato në mënyra nga më të shijshme. Ato janë të pashura me antioksidant me pak kalori dhe kështu ndihmojnë në kontrollin e peshës dhe shumë më tepër. Në këtë video do të rendisim përfitimet shëndetësore që lidhen me ngrënien e qershive. Cilat janë përfitimet shëndetësore që lidhen me ngrënien e këtij fruti? Sipas The Health Schultz, qershit kanë veti të forta antiinflamatore dhe një efekt antiinflamator, duke i bërë ato një frut të shkëlqyer për çdo që ka sëmundje inflamatore si artriti. Ngrënia e qershive mund të ndihmojë edhe me dhimbjet dhe ngurtësime, ndërkohë që përmirëson edhe shëndetin e kyçeve. Gjithashtu ato janë të pasur me antioksidantë si antiocianina dhe quercetina. Këto antioksidante qershit ndihmojnë në luftimin e stresit oksidativ dhe gjithashtu kanë efekte në reduktimin e inflamacionit, duke reduktuar kështu rrezikun e zhvillimit të sëmundjeve kronike siç janë sëmundjet të ndryshme kardiovaskulare. Fal antioksidantëve dhe përbërësve antiinflamator, qershit ndikojnë në mbështetjen e një shëndeti të mirë kardiovaskular, më saktë kanë efekte pozitive në shëndetin e zemrës. Përveç uljes së rrezikut të zhvillimit të sëmundjeve në zemër,
Ngrënia e qershive ndihmon në uljen e presionit të gjakut dhe uljen e nivelit të kolesterolit. Nëse dëshironi të hani fruta të pasur me vitaminën A dhe C, të cilat janë thelbësore për një sistem të shëndetshëm imunitar, duhet të konsumoni më shpesh qershi. Qershit janë një zgjidhje shumë e mirë efektive për organizmin tuaj dhe do t'i japin gjithashtu edhe përfitime të mira për mbrojtjen edhe në mbajtjen larg të një sër komplikacionesh. Nëse doni që organizmi juaj të përfitojë, ky frut duhet të jetë pjesë e pandare e dietave tuaja. Nëse dëshironi të hani fruta të pasur me vitaminën A dhe C, është thelbësore t'i keni pjesë të dietës suaj qershit. Përveç përfitimeve të caktuara shëndetësore, qershit ndikojnë edhe në cilësinë e gjumit. Sipas Health Shoots, ato janë në një burim natyral i melatoninës, një hormon që rregullon gjumin. Prandaj ngrënia e këtij fruti ndihmon në përmirësimin e kohëzgjatjes dhe cilësisë së gjumit. Së përfundim, fal faktit se janë një frut me pak kalori të pasur me fiber, qershit janë një frut i shkëlqyer për të gjithë ata që duan të rregullojnë peshën ose të humbasin kilogramet. Përmbajtja e fibrave të qershit do të nxjisë ndjenjën e ngopjes dhe do të ndihmojë në kontrollin e oreksit, gjë që ndikon në mënyrë automatike në reduktimin e marrjes totale të kalorive dhe do të sjellin gjithashtu përfitime të larmishme në mbrojtjen e organizmit dhe mbajtjen larg të këtyre komplikacioneve. Jemi në sezonin e qershive dhe këto ditë me siguri të gjithë i keni konsumuar me shumicë, por disa njerëz kur i konsumojnë i kanë në qejf të janë bashkë me bërthama. Mirë po, për gastroenterologët kjo gjë mund të jetë shumë e dëmshme. Mjekët e urgjencës kanë treguar se ndonjëherë ju është të dashur të bëjnë ndërhyrje sepse dikush ka ngrënë qershi ose vishnja të plota me gjithë bërthama. Qershit përmbajnë shumë vitaminën C dhe beta-karoten, vitaminën B6 dhe vitaminën K, acid folik, minerale si kaliumi, hekuri, bakri, mangani, kalciumi, magnezi, fosfori, zinku dhe kobalti. Përveç kësaj, ato janë të pasur me fiber vegjitale të cilat ndihmojnë në tretjen më të mirë, ndërsa prania e celulozës rregullon tretjen. Frutat më të errta janë më të shëndetshme sepse kanë një përqindje më të lartë antiocianinës dhe kanë një efekt më të madh antianemik. Ato përmbajnë melatoninë e cila ndihmon në relaksimin. Para se t'i konsumoni, duhet t'i lani mirë me ujë të ftohtë. Sipas Medical Daily, doza ideale do të ishte një tas me qershi në ditë, ndërkohë që sasia më të mëdha mund të shkaktojnë probleme me tretjen. Për personat që tashmë kanë probleme, duhet të tregohen të kujdesshëm dhe të mos i kalojnë 20 kokra qershi në ditë. Vlerat dhe përfitimet që do të merrni nga konsumi i këtij fruti janë vërtet të larmishme. Qershia e gjallë me shkëlqim ose ajo e vogël është një ushqim i shpejtë i përsosur për të konsumuar gjatë verës. Përtypja e tyre ëmbël dhe pothuajse e përsosur në shije mund të ofrojë gjithashtu një zgjidhje të mirë edhe në vaktet tuaja më të vështira. Origjina e saj është deti i zi, dhe që për asaj kohe u përhap edhe në pjesën më të madhe të Europës, e cila ofron një klimë të qëndrueshme. Tani qershit kanë stinën dhe varietetin e saj që tregojnë se janë të ndryshme. Qershit e mira për të konsumuar duhet të jenë në një shkëlqim me formë i plotë dhe i pjekur mirë. Ngjyra e tyre varion nga një kuqe e ndritshme e gjallë me ngjyrë vjollcë pothuajse të zezë. Duke qenë se është një frut i stinës, ato janë një burim i frymëzimit dhe mund të përfshihen në receta të ndryshme. Gjithashtu, pema e qershisë është më e veçanta edhe për lulet e saj. Në botë mund të jenë gjithashtu lloje të ndryshme të qershive, por përfitimet që do t'i ofrojnë organizmit do të jenë nga më të larmishmet. Dhe gjithashtu arsyet pse duhet i konsumoni këto janë vërtet të forta, duke ndikuar në rritjen e performancës së trurit. Mos ju ndani qershive këtë sezon, sepse ato do të shërbejnë për të forcuar kujtesën. Kjo për shkak të komponentëve të gjetur te kokrat e ëmbla, të njohur si antiocianina. Ekspertët kanë treguar se ato do të ndikojnë edhe në rritjen e performancës së trurit dhe do të keni një kujtesë më të fortë. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efekte negative. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.